Se asë një instrument të njeriu i vumë mas koke këtu. A i danë gjonat ka e ka gosht dhe kokën edhe ka e ka mojën. A ti dalot, a me hi nër toka mës me hi. Qa ta si ta kishet smut. Qiket, si ta kishet smut. Qa të herë mos se din. As baba cëli ke, as nona cëla ke. Të përzijet baba me nonën. Baba jet të përzijet me të hujin. Të përzijet vlau jet me vlavin e hujin. Përzien gjonat, përzien pojmat. Ato pojmat sa të përzien. Të ne mo kejt puna bëhat defekt. E ka dhënë këtu. Ja Miloševiqi për shembull. Miloševiqi e ka këtë problem. Kretari Serbis e ka këtë problem. Këtë defekt e ka. Ma i smrami se din. Për shembull. Ma në e mendone, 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 mendone. Ma në fund nuk e di se Kosova të pavarësohet. Ai nuk e din këta për shembull. Unë nuk po e sulmoj një njeri me i bo një sulm. Ka kur një sen që tërsen nuk mungon. A je di fmit e vetë, di shpijen e vetë, di punën e vetë, di detyren e vetë, e di mu bo kretar shteti. Kejt këto i di, ka një problem. Kejt këto i di. Ama nuk e di, këtu me smrami, ajo që ka i dalon mojen prej kokë, prej kryes, shajkës, këta se din, që se din se ajo një dit do të pavarësohet, një dit do tjetë në veti. E ta shaj dhe urdhënoti, pra si ta konsiderojsh qaqë të meqëm, urdhënoti që po të qojmë tije, shko binde se kjo do të ndodhë. Urdhënot binde se kjo do të ndodhë. A jo do të ndodhë, a di që do të ndodhë. Sot ta ba një rotës poshtë njoni, nesër, nëllë. E pse kështu poshtë nëllë, se rota posilët. Rota posilët. E pa mundët me nëllë aja të rotë, ajo rota nuk është ai që ka nalë se sa është rota ati na folëm. Ajo rota është ndorën e Allahut. Ai e sel ata. E tash deri shti që ka spjegove dojmë një ajet me në i sel në Kurani Kerim ta shofëmi se a mundët me ndodhë kjo ajo. Allahu në Kurani Kerim ka thonë Bismillahirrahmanirrahim sa asrifu an ajati lëdhina jetë kebëruna ala lë ardi bi gajri hak. Tha kam me i hek, kam me i orzu prej kerit të kësaj dunjohe ato që i kanë, ato që i hezin me mendje malësi. Një kerë me kanota ka hip njerëzia në ta plot edhe po hec, ama shumë ma shumë njerëz se sa zë kerri. Shka ju ndodhë dove? Me një lak do pikin poshtë. Kush pik poshtu si pas Kurani Kerimit mendje mëllajt? E pse mendje mëdhajt pikin poshtë? Se mendje urtit, kur t'hipin në t'kerën, më në regjoj një vend më ullë. A të qardakët pa përmok, të rasat pa përmok hiq, a i në komë dë me nejtë në kerë. Janë doja ke pa, t'je vozit traktorit, gjallë kje, i thë hunë gjubre në kulica, t'i që t'i thë, baba, hunë gjubre, hunë poshtë, a i të dikon t'i apa dhe për midis katunit, në kulis traktorit, rinë komë. Mirë po, rinë koma, i se aja qardak, a i s'ka parmok, a i s'ka gilindera, aja taras, mes taras ashtu, qenë, me një lak me një ven, ku i ka halët ti me një lak me një ven, ku shkon? E ta shti ati që unë jasola emnin pazit, aja është në prikulit traktorit në kom, a të menqurit janë ullë, a i kamera për i prikulitës poshtë, ama me të vërtet kamera për i prikulicës. Jo hajgare, me të vërtet kamera për i prikulicës poshtë. Për fat interesanta, interesanta shumë. Këto njerëz kanë me rëshit prej Samarit. A ka një ajet qëtër dishka që ti në thuneve edhe ma me shembul edhe ma të qartë edhe ma të freskët po. A ka rëshit Firauni për Samarit? Firauni ka rëshit për... A ka rëshit prej Samarit Karuni? Ka rëshit. A ka rëshit Hamoni prej Samarit? Po, ka rëshit Karan Kaldërm. Firauni Karan Kaldërm me shpin. Se me shpin bijet. Me shpin bijet. Me kuriz bijet. Bash me unazat e kurizit paguhet. Kush e ka provu e di? Pra bjen me të vërtetën. Mos është koqit me të vërtetën ti se bjen prej Samarit. Kua është fjale e fundit e dërësit sotit pra? Po e mbyllim me këtë fjale. Na duhet të dim a jemi na në Samarin e të vërtetës. Na duhet të bim mas vetës për plotësimin e boshleqeve ku i kemi që të konsideromi se na në shalin e të vërtetës jemi t'ullun.
na konsideron Allahu xhelle xhelalu, e pastaj qerr do të bin prej Samonit. Ama do të bin, me siguri do të bin. Pse do të bin edhe po e mbyllim? Kushtet i kanë plotësuar me ra. I kanë plotësuar kushtet me ra.